E Defi ka kajtë, do më thonë, se aty për aty, aty për aty ta qetë kongën. Nuk është me tekste, me produkcion, me videoklipat, e thash, pa aty për aty. Dhe më thonë freestyle është, si reperat që bojnë. Po, aty për aty ta qetë kongën. Që ajo është në kajtë e Defit, kur s'ki tekst, po qysh janë njerëz aty e këna. Kajtë e Defit, Defi nuk ka tekst. Defi aty për aty ta kënon kongën. Qysh ta sheh njerin, ta vizaton? Valla e ka për shembull si edhe bandash të kerit, në bërë si e ka kerin, se di çfarë keri ka, pa ja kënon. Se e don musafiri me ja knu, thot knoma kerin, se e kom ble të ri që tash. Me ja livdu kerin. Pa, me ja livdu kerin. Knoma djali, knoma qikën, knoma këto. Fellgat, ha? Po, ka në kush që thot knoma kreditin se e kom marrë që tash. A, kur po vjen da. Jo për kredit, hala kush ta ka qitë me knu, po i knojmë na ka herë. A një, që tash që se e kap një kajt dhe Defit, me më knu mu për kreditin që e kom marrë. Po, valën, s'o problem. Nuk ka problem. Veç ti hekit që të setra se je pak të një bashlirë edhe me bo dajre. Po, veç herët ja këni nisë mu derë, dhe në fund të emisionit më s'përmet një Ja, mos e ki gajde për ata.